Të shkojmë tani në prokurorinë e posaçme antikorrupsion në një konferencë i përket operacionit të call centrave. General de la Policía Nacional para informar sobre una acción que hemos emprendido en conjunto con otras fuerzas. Jemi këtu në bashkëpunim me autoritetet e zbatimit të ligjit spanjolle. Ahora estamos aquí con las autoridades de la aplicación de la ley de España. Zotin Juan Carlos Graña, intendent, drejtuesi divizionit kriminal, hetimit kriminal në skuadrën e policisë Mosës dhe skuadra. Dhe zotin Manuel Martinez, që është shefi policisë gjyqësore në Guardia Civil di Catalonia. Prokuroria posaçme SPAK në bashkëpunim me drejtorinë e përgjithshme të policisë shtetit ka më shumë se një vit që heton në mënyrë proaktive një skemë abuzive në një grupi të organizuar kriminal në fushën e mashtrimit në kriptomonedha. Hetimet kanë qenë të përbashkëta me autoritetet gjyqësore të huaja në ndërtimin Eurojust, të përfshirë 8 shtete, struktura pra të prokurorisë në 8 shtete, duke përfshirë Suedin, Shqipërinë, Finlandën, Gjeorgjinë, Gjermaninë, Letoninë, Spanjën dhe Ukrainën. Pra, të gjithë bashkët, në një hetim të përbashkët, ku në një aktiviteti kriminal të shtirë në shumë shtete të ndryshme. Jemi shumë të ndërgjeshëm dhe të vendosur për të hetuar këto lloj aktivitetesh kriminale në bashkëpunim pa diskutim me autoritetet e huaja, sepse mendojmë që janë të rrezikshme për të gjitha shtetet, janë të rrezikshme për shoqërinë, qoftë nga pasojat që sjellin, por dhe nga produkti kriminal që ato përfitojnë dhe skemat e pastrimit parave pasaj në vijim. Kështu që në i farë njërë i bëjë thirje shtetasve shqiptarë, qoftë në nivel biznesit, apo në nivel personash të punësuar, që të mos përfshinë në këto dhe aktivitetesh kriminale, që në duke sjellin një fitim të shpejt për momentin, por që pastaj kanë pasoj ndëshku shmërinë dhe dënimin për veprën që kryenë. Unë nuk do zgjatem më tepër në detaj, sepse kolegët do flasin në vijimsi. Ja kaloj fjalën drejtorit përgjithshëm të policisë, zotit Metro Mullaku, për të dhënë ndonjë fjalë në vijim. Faleminderit. I nderuar drejtuesi i SPAK-ut, nderuar koleg partner, do desha që t'ju le kolegëve të prezantojnë të dhënat teknike nga operacioni shumë i suksesshëm në për të cilën jemi mbledhur këtu. Por dua të shfrytëzoj nga rasti për të ndarë me ju disa opinione dhe synime që i kemi vënë vetës përpara. Pavarësisht se për mua sot është hera e parë që ne dalim bashkërisht përpara publikut në këtë ambient për të prezentuar rezultatet e një pune shumë gjatë dhe këngulëse, profesionale, të përmbyllur suksesshëm. Nuk është hera e parë që unë takoj me drejtuesit dhe prokurorët e SPAK-ut. Nga dita e parë që ka marrë përgjegjësinë të drejtoj policinë e shtetit, ka vendosur si objektiv parsor krijimin e një klime sa më optimale për të sinkronizuar aktivitetin tonë administrativ, investigativ, inteligent dhe hetimor me strukturat ligjit zbatuese, prokurorisë të përgjegjësi dhe në veçantë SPAK-ut si strukturë posaçme luftës kundër fenomeneve të organizuara të krimit. Gjej vendin për të falendëruar zotin Kraja, tek i cili kam gjetur të njëjtën filozofi, bashkëpunimi dhe na ka krijuar të gjitha facilitetet e duhura për të arritur rezultatet konkrete. Sikurse është dhe ky operacioni përbashkët për cilën jemi mbledhur sot. Jetojmë në kushte globalizmi, përpos
aspekteve të tij shumë progresive për njerëzimin, ka krijuar një terren të favorshëm që krimi, kryesisht ai mbi baza inteligjente, por jo vetëm, të gjejë shtrirje kapilare në mbar botë. Dhe ne pra policia e shtetit jemi totalisht në sfidë për ta çmontuar atë si fenomen. Nisëm nga sasi, për bashkë me bashkëpunëtorët e mi në polici, por edhe në konsultë të gjerë me të gjitha agjencitë ligjbatuese dhe organet proceduese, jemi duke punuar për të rialokojmë burimet tona njerëzore, por edhe teknike e logjistike, si dhe përshtasim strukturat në këta adresim të ri. Më konkretisht, i kemi dhënë vetes objektiv që maksimalisht fillimi i vitit që vjen të na gjejmë një strukturë të dedikuar qendrore për mbështetjen e veprimeve hetimore, që kërkohen nga agjensitë partnere apo gjisore në kuadër të marrëdhënieve juridiksionale me jashtë, ku organet tona proceduese do të marrin përsipër ndihmën e ndërsjellë juridike. Në këtë strukturë parashikojmë të përzgjedhim dhe të rekrutojmë punojës që kanë të gjithë profilin e nevojshëm profesional dhe integritetin e duhur për këtë detyrë. Necesaria para esta tarea. Po ashtu situata që kemi kaluar së fundi me sulmet kibernetike, na kanë imponuar që krimi kompjuterik ta trajtojmë si prioritet, dhe në këtë filozofi do të krijojmë strukturën e posaçme brenda departamentit të policisë kriminale, strukturë që do të jetë shtrirë në gjithë strukturat vendore të policisë shtetit. Me këtë riorganizim do të shumëfishojmë kapacitetet njerëzore nga ana sasiore, por nga ana tjetër aktualisht kemi filluar një proces për zgjedhje të punojësve të trajnuar posaçërisht, si dhe të aplikojmë rekrutimin e punojësve të ri me njohuri të posaçme në fushën e teknologjisë informacionit dhe krimit. Gjej rastin që të përgëzoj të gjithë pjesëmarrësit në këtë hetim dhe në operacionin përmbyllës, si dhe partnerëve që na kanë besuar dhe ndarë informacionin e tyre me ne, duke i siguruar edhe një herë për besimin, seriozitetin, profesionalizmin dhe përkushtimin e policisë shtetit, që si edhe në këtë rast do të jemi partner të dej për luftën e përbashkët kundër shfaqjeve të kriminalitetit. Ju faleminderit. Buenos días a todos. Dita të gjithëve. Yo soy el teniente coronel Manuel Martín. Unë jam teniente coronel Manuel Martín. Responsable de la investigación criminal de la Guardia Civil en Cataluña, en España. Hetimit kriminal i Gardës Civile në Katalonjë, në Spanjë. Y en primer lugar lo que quería manifestar es un agradecimiento a lo que son todas las autoridades. Në rast të parë desha të shpreh një falënderim për të gjitha autoritetet që përfaqësojnë këtu. Así como a los medios de comunicación que están aquí presentes. Mas medias që janë këtu të pranishëm. Para poder transmitir la idea del éxito, digamos, de la colaboración conjunta. Në mënyrë që t'ju transmetojmë suksesin që arritëm në këtë aktivitet të përbashkët midis policive të vendeve të ndryshme. El crimen organizado. Sepse krimi organizuar no tiene fronteras. Nuk ka kufi. Y la investigación desarrollada por los cuerpos policiales filluar nga trupat policore tampoco la tienen a la hora de llevar a cabo sus investigaciones dentro de los marcos establecidos como es el caso të përcaktuara, en el marco de Eurojust, y han dado como resultado por la explotación de esta operación en este caso këtë rezultat në këtë operacion në rastin de las ton, víctimas, digamos, españolas que han tenido, digamos, su radicalización
situación en los autores ubicados en Albania. Se trata de una operación más allá de lo que es el propio país de Albania, dado que se ha desarrollado también operativa en Ucrania, Macedonia del Norte y Georgia, y el éxito, entiendo, de la operación es el éxito policial y la colaboración entre las autoridades de los países. Policor dhe i bashkëpunimit midis autoriteteve policore të vendeve të ndryshme. Muchas gracias. Shumë faleminderit. Buenos días a todos presentes, especialmente. Mirë ditë edhe njëherë të gjithëve. A la Fiscalía, autoridades falenderoj prokurorinë dhe autoritetet të policore. Resumida, el cibercrimen no tiene fronteras. Me pak fjalë, krimi cibernetik nuk ka kufi. La forma de combatirlo, por un lado, es la pedagogía, enseñar a la gente cómo. Forma kryesore për ta luftuar është pedagogjia, do të thonë ti mësojmë njerëzit se si mund të luftohet ky krimi. Y por otro lado, siempre que se ha cometido el delito, luchar. Dhe gjithmonë nga ana tjetër, kur kemi krime të kryera, duhet të luftojmë. Y luchar además allá de las fronteras. Bile edhe jashtë kufive të vendeve tona. Aquí Eurojust con la Fiscalía ha tenido un papel muy relevante. Tu Eurojusti me prokurorin ka luajtur një rol të veçantë para poder coordinar el gran número de países que había en este caso. Në mënyrë që të arrinte të koordinonte punën e shumë vendeve. Y finalmente decir que las víctimas en este caso de España. Dhe në fund u arrit që viktimat në rastin ton që ndodhin në Spanjë tendrán siempre a su policía y de esta manera a toda la policía. Do të kenë në krah policinë e vendit tyre dhe gjithashtu dhe policinë e vendeve të tjera duke luftuar këtë lloj krimi që për të cilin u bën viktimë ata. Gracias a todo el mundo. Faleminderit edhe një herë. Zotin Akuçi do pak më shumë detaje në lidhje me qenë se është prokurori i qeshjes. Detajet ja ke se fiskal del caso. Ne shkëputemi për publicitet, rikthehemi sërish pas pak. Është një tablo ndjesish. Muzika e tingujve më të çmuar. Zëri i pashtershëm i jetës. Është origjina jonë, pre nga jemi krijuar. Ndjesia e cilësive që purifikojnë përmes forcës së natyrës. Nuk është thjesht uji. Është uji të pelene. Shkojmë në konferencën në SPAK dhe Guardia Civil. Registro un enjuiciamiento penal a base de una denuncia que sucedió en España sobre algunos call centers que estaban haciendo fraudes con clientes principalmente españoles. Y de aquel año, en continuación, en SPAC han llegado unas comisiones rogatorias que trataban sobre sujetos que estaban involucrados en esta actividad criminal y las víctimas eran de todos esos países. España, Alemania, tras la ejecución de las comisiones rogatorias, Eurojust, en cooperación judicial, ha creado las condiciones y creado un equipo conjunto creado con la petición de las autoridades Finlandia, Georgia, Germania, Letonia, España y Ucrania. Nga të dhënat e hetimeve të autoritetet ligjësore, në smarë se të grupë të skuadrës së bashkë dhe primore, tregojë fitit e prapë për implikimin e shtetasve shqiptarë dhe kompanive shqiptare. Për këtë arsye, SPAK regjistroi procedimin penal nr. 301 të vitit 2021 për veprat penale të mashtrimit kompjuteri. Në aplikacion të kësaj ligji, në kuadër të strukturës kriminale parashikuar dhe nga nivelet e kodit penal 123 b 24.383.353. Nga hetimi i përbashkët ka rezultuar se numri i viktimave të mashtrimit llogaritet në qindra, madje mijëra persona të cilët janë shtetas të vendeve europiane. Të dyshuar të dëshuarit i përkasin që i përkasin skeleti kriminal që besohet janë përfshirë në fushën e mashtrimit kompjuterik, nëpërmjet sistemeve kompjuterike duke përdorur vjelje me të ardhurave kriptovalutave. Gjithë kriminal përdorte në 10 telefonike, call centra, ose
në disa vende dhe qindra platforma në rrjet për të kryer mashtrimet kompjuterike. Creando diferentes plataformas. Të paraqitësh në rrjet, të cilët do të ndihmojnë investitorët të fitojnë shumë më të parash, duke investuar shumë më të vogla parash. Në realitet, duke strukturuar i mashtruar viktimat duke fituar besimin e tyre në internet, duke ngritur profesionalisht që janë telefonike kontente, ose mënyra të tjera të ta shoqëtorës inxhinierisë sociale. Kjo inkurajoi viktimat të investonin në rrjetet platformave të internetit, kontrollore me të tjera, duke shkaktuar humbje në shumë vetë të dhatë parave. Për ilustrim, disa nga platformat e përdorura janë thjesht ilustruese, pra absolut janë absolut global markets, Aurubro, Finaxis, Sonepo Broker, Capital Market Bank, importes de dinero. Soy Nobel Crypto Cartel Centro. Son las plataformas que está mencionando. Top 3 GSI Market. Que abrieron los clientes. Escala de tiempo de Diego en este caso es de par precedente de este momento. Investigaciones llevadas a cabo hasta ahora. Mira investidor que han víctima de mastrimir. Han descubierto que miles de inversionistas han sido víctimas de este fraude. Y esta operación ya de tiempo de ampliar 30 aquímes coordinuese me të mbajtura me qëllim koordinimin e hetimeve kombëtare dhe për të përgatitur për ditën e veprimit që ishte sot dy ditë, ditën që kaluan. Për më tepër u gjatën, letësoj ekzekutimin e urdhër arreste në ndërkombëtare, urdhërave të hetimit evropian dhe letër porosive për vendet e treta. Për të mbështetur ditën e veprimit që ishin data 8 nëntor, u gjatë kanë ditur një qendër koordinimi për të mundësuar bashkëpunimin e shpejtë me disa autoritete të Lisbatusë dhe autoritetet regjisore të përfshirë në operacion. Në Shqipëri janë kontrolluar qendrat e thirrjeve në Tiranë, Elbasan, Vlorë, të cilat janë në ditëmore kanë pasur ndryshime të ndryshme studade se ndryshime të mërtimes po dhe vazhdimi i njëra nga tjetrës për shkak të fshehjes të kontrollës që janë fraudes. Janë kryer 11 kontrole qendrës shtirë dhe banesash, janë arrestuar ndaluar 4 shtetas, 2 të dëshuar nga SPAK dhe 4 personas, 2 në bazë të urdhrave të kërkimit ndërkombëtar, janë shpallur 6 shtetas të tjerë, 3 nga SPAK dhe 3 nga urdhrave të kërkimit ndërkombëtar. Janë sekuestruar 300 pajisje kompjuterike, laptopë, USB hardiske, janë sekuestruar prova të tjera digjitale dhe dokumenta të shumta. Ai një gjë që vlen për të theksuar është e parë që nga ajo në bërë të mundur në saj edhe bashkëpunimit, që të sekuestrojmë portofol kriptovalutash në shumë në 50.000 euro dhe një sasi keshi prej 90.000 euro. Gjithashtu janë sekuestruar dokumente identifikim shtetasve lituanez, gjorgjan, karta bankare, lituanez dhe identitet. Në bashkëpunim të ngushtë në autoritetet gjyqësore pjesëmarrëse në këtë skuadër përbashkëtare dëmore, bazuar në provat e sekuestruara, të cilat po analizohen, po vazhdojnë hetimet për dokumentimin e plotë të kësaj vepërtarie, detajet për krimin e kuadrës dhe rezultatet e këtij operacioni në kuadër të përgjithshëm për kuadër evropian, janë dhënë në një komunikat shtypi të bërë nga Eurojustice sot pra në datë 10/10. Kto janë rezultatet? Rueda de prensa presentada por Eurojust. Faleminderit. Gracias. Ju falenderojmë gjithë dhe punë të marrë shqipëmi në takimet e tjera. Trabajo në zvego se në trastë. Një një organizator dhe fërën shkollën në kërkim organizator. Esë me prejtë. Edhe një herë se nuk u të gjukytë. Los organizadores. Son personas detenidas, dite ke son organizadores. O son participantes si përës. Dhe në partë të grupit kriminal. Todos los detenidos, dite son miembros del grupo criminal que está siendo investigado por el equipo conjunto. ¿Cuánto es el número de las personas que han sido víctimas de este fraude? No podemos. Pues más o menos Eurojust ha hecho un estudio y ha sacado una cifra que también ha salido en el comunicado para la prensa. Si ishën të registruar në qëfëse ishën këto subjekte që kapronin, si rezultoj që kontrolëve, ju përmëndët një mbëgjet të orate. Objektet janë prakë, subjektet i sonat të ndrojnë e emrat e aktiviteteve, do më registruar firmat të ndryshme, shu që pranda janë nuk mund të themi një ema firmash, nuk mund të themi asë ema prakë, është dinamik për shkakt edhe për që shmangur jetimit, gjithmon ndroni kompanit, mbyllin hapi kompanit të reja. Në janë në të gjërmohen parate, asë do posible
jemi në kuadrën hetimi vazhdo, ende nuk kemi. Këto janë shifra pra zyrtare të sekuestrimeve që kemi bërë në Shqipëri. Sa i përket sekuestrimeve të tjera në vende të tjera të Evropës, ju referojeni edhe komunikatës nga Eurojust. Pas referencë al komunikat, komunikat de prensa. Pa tjetër, kur do këtë lidhje me ne dhe do të rritë? Besoj, ju faleminderit atëherë, ju urojmë fund të mbarë. Ka qenë kjo konferencë e prokurorisë së posaçme antikorrupsion dhe guardia civil, teksa kanë folur kështu për mashtrimin në call centera, duke e quajtur një operacion të drejtuar nga Eurojust, hetime, cilat ka nisur prej një viti tashmë dhe është shtrirë në 8 shtete, të paktën nga ana e kreut të SPAK, Arben Kraja, ju është bërë thirrje të gjithë shtetasve që të mos punojnë në këtë aktivitet, sepse do të dënohen, teksa pritet të vijojë edhe bashkëpunimi me policinë spanjolle.